Dhe si që tha Mariola Shello, do kemi edhe biseda në lidhje me turizmin dhe do të shkojmë në një qytet i cili ka qenë me një kapacitet pothuajse 100%, ndoshta edhe më shumë se 100%, që nuk besoj më pak, por këtë mund të na konfirmojë ftuara jonë. Do të jemi pikërisht me Anxhelën në një lidhje të drejtë për drejtë nga Saranda. Të përshëndesim me dashur dhe faleminderit që jemi ne në këtë mëngjes ku si duket ke ty akoma nuk ka ikur sezoni turistik, se shohim diell, shohim energji, shohim një qytet që gjithsesi mbetet i gjallë, Arion, të paktën në pamjen që po. Dhe shohim një gjë që e kemi me zili det. Mirëmëngjes, ju përshëndes dhe unë gjithmonë kënaqësir të jemi së bashku. E vërtet, koha është ende shumë e mirë, temperaturat janë të larta dhe po vazhdon sezoni turistik normalisht pas përfundimit të gushtit. Shifrat e turistëve kanë rënë ndjeshëm, por këtë vit duket se do të kemi turizmin e vjeshtë, se gjithë industria e turizmit është së paku në gjysmën e kapacitetit saj e mbushur me turistë përkatësisht të huaj. Janë perëndimorët italianët kryesisht, cilët kanë rezervuar për pushimet e tyre në shtator, pasi çmimet janë edhe më të ulta në këtë fazë sezoni turistik. Por gjithashtu dhe qetësia është më e madhe. Pra, pushime relaksuese me pak para duket një zgjedhje mjaft e mirë për të huajt, por nga ana tjetër po mban ende gjallë qytetin dhe po vazhdon të ketë një rrjedhshmëri të turizmit edhe për atë muaj shtator. Duket se e njëjta situatë do të vazhdojë të paktën deri nga data 15 tetor, duke u lutur gjithmonë të kemi temperaturat dhe motin në favorin tonë për ta të zgjatur sezonin turistik ashtu si gusti la pak për të dëshiruar. Anxhela, unë mbaj mend se u lidhëm së bashku në fillim të sezonit turistik, ku në fakt Saranda. A keni plot 4 muaj të lidhur domethënë. Praktikisht Arion, a ku Saranda në fakt premtonte një sezon turistik të ngjeshur edhe të ngarkuar. Po a ka rezultuar i tillë? Kujtojmë se gushti lidhe pak për dëshiruar për sa i përket motit, herë me shi e herë me diell. Si është përjetuar le të themi ky sezon praktikisht nga turistët? Në fakt, Saranda pasaj përket modit është e çuditshme. Gjatë gjithë javës ka temperatura të mira dhe shtuna e diela ka gjithmonë vranësira, rreshje shiu, ulen temperaturat, kështu që ne këtë e kemi gjatë gjithë. Po se di Saranda që në ato ditë zbresin njerëzit në dhërmi. Si dhe qoftë, ky sezon turistik në fillimin e tij pati pritshmëri dhe je fort të mira, pasi rezervimet nuk kanë qenë mas zakonisht, paktën për vijin e parë dhe të dytë, kemi rezervimet thuajse të mbyllura që në muajt prill maj, ndërsa këtë vit në fund të muajt qershor ne përkorritëm dhe gushtin kemi pasur rezervimet deri në gjysmën të kapacitetit. Me një situatë të tillë, Saranda mund të themi që vetëm vitin pas pandemik ishte për balur me rezervime të nivelit të tillë, por pati panik tek operatorët turistik fillimisht tek sa më vonë gjithçka i kthye normalitetit, por vetëm për sa i përket shifrave të turistëve që mbërrinin në Saranë. Shifrat kanë qenë realisht jashtë çdo pritshmërie me pushues kryesisht italian për gushtin, spanjoll, polak edhe çek për muajin korrik dhe pak qershor, pasi qershori punoi vetëm në 15 ditëshin e dytë. Gjithsesi, e gjithë kjo zhurm turistësh, bumi mbritjes së tyre, nuk u kthye domosdoshmërisht në të ardhurat për qytetin, pasi siç kemi folur e sërfolur këtë vit, pushuesit janë prirur kryesisht për pushime ekonomike, kanë munguar në masë shqiptarët e diasporës, të cilët janë së bashku me nordikët turistët kryesor që shpenzojnë më shumë ti para në Sarandë. Italianët janë më duar shtrënguar, nga ana tjetër polakët, çekët, spanjollët janë prirur drejt atë turistë. Anxhela, ndjes që të ndërpres, nuk e di se sa përdoruese rrjetit social TikTok je, nëse nuk je nuk ka problem, besoj se i ke parë të transmetuara në Instagram. Italianët vërtet kanë qenë pa fund ata që kanë qenë prezent në Sarandë edhe në përmjet rrjeteve sociale të tyre, Instagram dhe mbi të gjitha TikTok, dhe pikërish këtë që ti theksove në këto momente, theksonin dhe ata mënyrën më të mirë për të kursyer para, kështu që kjo me sa duket është reflektuar si që the dhe tek operatorët turistik. Po nga ana tjetër, a mund të sjell kjo Sarandë e lirë, pra që jep mundësi për të kursyer dhe për të bërë pushime jo më shumë të shumë të shtrenjta. A jep kjo mundësi të reja për Sarandën, pra për vitet në vazhdim? Shiko Arion, Saranda, Ksamili, Lukova, Borshi, është e gjithë jugu që ka mundësi për të dhënë çfarë do lloj turizmi ti ke nevojë dhe ke mundësi të bësh. Që nga ajo që kemi thënë bukë me vete, çadrën me vete, për pushime familjare me kosto mbase vetëm të dhomës që ka rezervuar dhe të karburantit. Pra ti ofron të gjitha. Nga ana tjetër ofron dhe turizmin elitar, turizmin familjar, restorante të cilësive të ndryshme, por ajo çfarë është vënë re këtë vit, padyshim është shumë mirë që
gjithë marim gjërat ona me vete dhe të shkojmë në plazh me kosto minimale. Kush nuk e do këtë? Po nga ana tjetër, me një sy të lehtë është mjaft e vërehtshme fakti që pedonalja, shëtitorja e re ka qenë e tejmbushur e mbingartuar me pushues, teksa restorantet në vit të parë në mas kanë qenë thuajse të boshatisur. Të paktën për muajin korrik, fundi korrikut dhe restorantet kanë qenë të boshatisur, pra pushuesit konsumonin diçka fast food apo bën një shëtitje në darkës dhe më pas drejtohesh në apartamenti tyre për të gatuar atje dhe nuk kanë frekuentuar, nuk kanë bërë dëshirën për restorante. Është një mësim për restorantet, ndoshta duhet ulin kostot, ndoshta, se përse nuk ulet një turist në një restorant, një turist që do të pushoj low cost, nuk ulet për çmimet, se normalisht cilësia e ushqimit në Shqipëri është mesatarisht e mirë. Që në muajin prill operatorët turistik këtu pra lajmëruan rritjet e çmimeve së paku në restorante në kuotën 20%, kjo si rrjedhoi rritjes së çmimeve në supermarkete dhe depot ushqimore, ata pra lajmëruan që fillim dhe kërkuan që të kishte një tavan rritjen e çmimeve pasi kjo do të reflektohej edhe në turizëm. Gjithsesi, patjetër. Dakord jam Angela që mund të ketë rritje çmimi, por këto rritje çmimi bën që mos të ketë fare turist të ulur në për restorantet e zotrinve që kanë rritur çmimet. Me të drejtë i kanë rritur, se janë rritur kostot. Kështu që më mirë të marrësh 20-30% nga diçka, apo 100% nga asgjë. Kemi të bëjmë Marion edhe me cilësinë e pushuesve që na vinë. Pushuesit e cilët kanë mbërritur këtë vit, polakët, çekët vinë me një buxhet të kufizuar për të harxhuar, ndërkohë nga ana tjetër spanjollët që kanë qenë jashtë pritshmërive këtë vit, më shumë janë prerur për të vizituar sitet kulturore, arkeologjike, janë çifte të rinj në përgjithësi, pra të rinj që bëjnë pushime kur i pyesin për Shqipërinë, spanjollët thonë që u ngjajnë pak me jugun e Spanjës, shumë i bukur, por na pëlqen do të rikthehemi sepse është i lirë. Pra për të rinj që nuk kanë shumë mundësi ekonomike për të bërë pushime mbase në Spanjë, në Itali, aty ku është rrenjë, zgjedhin Shqipërinë për shkak të çmimeve se për ta janë më të lira në krahasim me jetën që ata bëjnë atje dhe për buxhetet e tyre, Shqipëria është më e përballueshme. Kështu që kemi fakt, Angela, nga kanë qenë kryesisht turistët, le të themi këtë vit, kush ka dominuar në Sarandë? Shumë spanjoll, shumë italian dhe çek polak. Patjetër shqiptarët e Kosovës janë çdo vit, por po bëhet viti i dytë rresht që shqiptarët e Kosovës dhe diasporës janë në numër mjaft kufizuar, po të krahasoj me 3-4 vite më parë që përbënin shumicën ndërmuese. Dhe cilat kanë qenë plazhet të frekuentuara nga këta turistë aty në Sarandë? Dhe abuzime. Se? Emri plazhit? Emri plazhit, po them emrin e lokalit, po them zonën. Ke mundësi për të bërë të gjitha. Të paktën Lukova këtë vit kanë qenë një nga plazhet më të lira. Dhe aty ku kishte shezlone, çmimet kanë shkuar në 5 apo 10 mijë lekë të vjetra. Kjo ndodhi në fakt për shkak se Lukova ka qenë nga plazhet më të goditura nga mungesa e turistëve. Spaku deri në fillim të muajit korrik në një plazh mund numërohet 3-4 shezlone të mbushur, kështu që u detyruan të ulnin çmimet ndjeshëm. Kështu që ka qenë një plazh jashtëzakonisht i mirë për të zgjedhur të shkojë ku të doje dhe me çmime mjaft arsyeshme. Gjithashtu borshi mbetet nga të paktat destinacione që nuk u shprehu kurrë nga rritja e çmimeve, mund të bësh pushime ekonomike atje kurdo qoftë. Pastaj në Sarandë ka plazhe publike, njerëzit mund t'i frekuentojnë. Ka plazhe me çmime më të arsyeshme si në restorant, si në shezlon, nga ana tjetër pastaj mund të gjesh edhe në Ksamil, nëse nisesh herët në mëngjes, mund të gjesh plazhe pak më ekonomike, por gjithsesi në Ksamil, nëse nuk nisesh herët në mëngjes, nuk gjen as detin, jo më plazhin. Duhet shkosh në mëngjes nëse do të gjesh diçka me çmim të arsyeshëm apo nëse po kërkon vijën e parë. Sidoqoftë, destinacione si Ksamili edhe kur ka krizë janë të tejmbushur. Dhe madje Ksamili është një nga destinacionet në jug që e ka është i tejmbushur me turizmin e vjeshtës. Aktualisht që flasim, në 15 ditën e parë që po shkon drejt fundit, Ksamili nuk ka shezlone poshtë, të paktën vija e parë dhe e dytë anës detit është e gjitha e rezervuar. Periudhe le të themi zgjat sezonit turistik në Sarandë, deri kur pret Saranda turist praktikisht?
Kjo ka qenë relative vit pas viti, ka ndryshuar. Vitin e kaluar një shtatori ne kemi pasur të prerë me thik, nuk ka patur më turist shtatori, ndërsa këtë vit duket se jemi surprizuar. Operatorët turistik në Ksamil, siç po thoja, janë ata që po ndjejnë më shumë fluksin e pushuesve të huaj gjatë vjeshtës, thonë se deri nga 10-15 tetori do të kenë rezervime, por gjithashtu ata presin edhe pushues të tjerë që do të mbërrin aty pa rezervime, pasi sipas tyre është e sigurt që në shtator e ke një vend, ke mundësi të gjesh vende të lira, kështu që nuk shkojnë direkt për të rezervuar, pasi janë sigurt që mund të shohin edhe të gjejnë diçka ku atyre do t'ju pëlqejë. Angela, shumë e sjellshme, shumë e saktë si çdo herë dhe shumë e këndshme edhe në pamje, sidomos në këto momente me këtë fladin e lehtë të erës i cili të lëviz flokët si klip muzikor më duk një moment. Angela, Lushka është gjithmonë kënaqësi në fakt që të takohemi nëpërmjet ekranit, se gjithmonë është një nga ato gazetarë që na rezervon pamjet më të bukura teksa bëjmë lidhjet tona live me terrenin, kështu që të falenderojmë shumë Angela që na solle pak edhe një herë më shumë verë në program.